vjen mirë që kemi këtë investim tjetër që ishte Durrësit të shërbim, dhe nëpërmjet anijes së re MIA të transportit të vizitorëve, të njerëzve dhe të mallrave patjetër. Nga ana tjetër, në infrastrukturën detare janë duke u bërë investime të rëndësishme në qytetin tonë. Marina e Resa apo ka filluar, Marina Turistike nga Puna. Për vitin 2024, Qeveria Shqiptare ka vënë një buxhet shumë të rëndësishëm për fillimin e garës portit të ri tregtar të Porto Romanos, por dhe investimet të tjera në infrastrukturën hekurudhore apo datë rrugore do të bëjnë mundur që Durrësit ketë edhe një lidhje dhe një akses akoma dhe më të mirë me gjithë territorin e vendit. Duke folur për turizmin, dim shumë mirë që porti i Durrësit është një pikë shumë e rëndësishme hyrëse, për sa i takon vizitorëve dhe atyre që zgjedhin të bëjnë turizëm në qytetin tonë. Në qoftë se do të flasim sërish me shifra, viti që shkoi kemi pasur mbi 1,5 milion turistë vizitorë, të cilët kanë zgjedhur qytetin tonë për të qëndruar apo për të bërë tranzitin, pra për të shkuar drejt qyteteve të tjera. Është një shifër e rëndësishme e cila ndikon direkt ekonominë tonë. Sektori detariz gjithashtu është një sektor shumë i rëndësishëm për Durrësin, të cilin ne jemi duke punuar bashkë me sektorin privat për ta forcuar atë.